E kuptoni ju se çfarë po bëhet në Shqipëri sot apo se kuptoni më? Po kaloj këtu te parlamenti dhe po shoh që po bëhet një protestë, është një protestë jo politike dhe po e bëjmë mësuesit e Shqipërisë. E kuptoni ju se çfarë do të thotë kjo gjë më? Mësuesit e Shqipërisë pas shumë vitesh kanë dalë protestë. Kështu që rini 2 sekonda deri në fund videos që të kuptojmë se çfarë po ndodh dhe çfarë kërkesash ato kanë. Që të marrim një shpjegim lidhur me pagën e 13 dhe me shpërblimin e fundvitit të mësuesve. Ministria e Arsimit dhe Kryeministri Edi Rama ka një problem me mësuesit. Ne nuk e kuptojmë arsyen, por diplomat nuk na njihen. Shpërblime nuk kemi, pagat nuk rriten. Përgjigje nga bashkëqeverisja na vijnë pa përgjigje. Angazhohet dhe sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit, i cili në mënyrë të çuditshme kthem përgjigje të çuditshme, por ne nuk kemi marrë një përgjigje edhe nga bashkëqeverisja, mund të avë në dispozicion edhe medias, se çfarë thon ata për pagën e 13. Kjo protestë sot ka dy, pra arsyeja pse jemi sot këtu, janë dy problematika. E treguam të para, pra ishte legitimiteti i diplomave universitare para sistemit të Bolonjës, sepse dinjiteti nuk matet me datë, por me përkushtim. Gjithashtu, ne u angazhuam përsëri me zonjën Ina Zhupa, lidhur me pagën e 13, të kthehet ligji për pagën e 13, pasi ne pretendojmë të futemi në Bashkimin Evropian, ku kolegët tanë në Portugali, në Austri, në Spanjë, marrin 2 paga shpërblim. Marrin edhe pagë dimërore shpërblim, edhe pagë verore. Mësuesit shqiptar jo, mësuesit shqiptar janë të varfër, sepse shteti do t'i lëjë ata të varfër. Amendamenti për pagën e 13, sepse shpërblimi fund vitit nuk është luks, por është e drejtë. Ne kemi ftuar në fakt ishin të gjithë mësuesit sot këtu me ne. Kjo pankarta që dua të tregoj tani ka një mesazh shumë të madh. Një vend që në vlerëson mësuesin, në nënshkruan varfërinë e kombit. E kuptoni çfarë mesazhi është kjo apo se kuptoni më? Arsyeja pse ne sot protestojmë, pra Sindikata e Bashkuar e Arsimit Shqiptar sot proteston për rikthimin e legitimitetit të diplomave, votimin e projektligjit, shpërblimin e fundvitit dhe pagën e 13, depolitizimin e arsimit, problemet më kyçe janë legitimiteti i diplomave dhe amendamenti për pagën e 13. Do ta vijoni ju protestën? Ne do ta vijojmë protestën. Nga cilat ne sapo na tha që keni shumë rrethë të cilat janë përfshirë në protestë dhe kanë dalë sot në protestë. Po, sot kanë ardhur mësues në fakt nga Durrësi, nga Elbasani, nga Lezhë, nga Kamza, nga Tirana. Pjesëmarrja është e shtrirë në disa qytete, patjetër që duhet ishin edhe më shumë mësues, po ju duhet të kuptoni që në vendin tonë presioni politik është shumë i fortë dhe unë do t'i vlerësoja të gjithë kolegët që janë sot këtu me ne, pasi ata kanë vrarë frikën. Ne duhet të punojmë të gjithë bashkë dhe ky është një hap shumë i mirë që ne sot jemi këtu dhe mësuesit sot janë këtu. Gjithashtu do doja edhe një apel për ata mësues të cilët nuk kanë. Cili është apeli juaj, duke qenë se do ta vijoni protestën në vazhdim? Ne do ta vijojmë protestën dhe do t'i lutesh atë gjithë kolegëve të mos na shikojnë nga shtëpia, por të jenë këtu me ne, për t'i treguar parlamentit shqiptar që kjo çështje është serioze dhe kjo çështje duhet të marrë fund, sepse problemi nisi këtu dhe duhet të zgjidhet po këtu. Pra, ligji i arsimit të lartë që penalizon diplomat e mësuesve të arsimit parauniversitar lini pikërisht këtu. Pra lini pikërisht në parlament dhe parlamenti duhet t'i japë zgjidhje. Kishte shumë vite që nuk shikoj një protestë mësuesish në Shqipëri. Kjo do të thotë që disa gjëra nuk po shkojnë mirë. Mësuesit janë ata njerëz që edukojnë fëmijët tanë, kështu që duhet të kenë dinjitetin e durur nga shteti. Kaq është video për sot, shihemi prapë nesër.